Fredi Beleri hyri në histori si i pari kandidat që fiton zgjedhjet si kryebashkiak nga qelia e Burgut. Një fitore me shumë drejtie që zbulon dosja hetimore. Një dosje me blerje votash për hir të një kryebashkiaku, apo hapi i radhës si një projekti të madh që zbatohet prej dekadash për helenizimin e Imarës. Një hidraulik i shndruar në biznesmen, aktivisti minoritetit grek dhe politikani përfolur në 3 dekada për veprime anti-shqiptare. Nga premtimet monetare për votat, tek dokumentet greke. Çfarë thon banorët e fshatrave të Labërisë në Bashkinë Imar? Masakra e Peshkëpis, incidentet zgjedhore, thirrjet anti-shqiptare dhe triumfi në zgjedhje i Fredi Belerit. Kutia e fundit sapo ishte numëruar dhe një grup votuesish në Imar që i quajnë veten grek etnik, po shfaqnin egzaltimin e tyre. Vota e 14 majit ishte nxjerr fitues me një diferencë prej 19 votash Fredi Belerin, njeriu që prej 3 dekadash zotohet për helenizimin e Imarës shqiptare. Në qytet shpërtheu festa e natyrshme, mes qindra personave që ishin sjellë me autobus të votonin njeriu që dikur ishte dënuar për thirrje anti-shqiptare. Fjalime në gjuhën greke dhe valle që mbushën shëtitore në Imarës. Një fest që mbarte edhe egzaltimin e suksesit të një njeriu që nga qelia e Burgut ku ndodhej për blerje votash kishte fituar. Disa ditë para zgjedhjeve, 6 persona që i përkisnin koalicionit Bashk Fitojmë ishin pikasur nga policia, duke ofruar para për të blerë vota në Imar. Sipas dosjes hetimore, dyshohet se këta shtetas, kundrejt përfitimeve materiale nga kandidati Fredi Beleri, merrnin shuma monetare nga ky fundit dhe i shpërndanin për blerje votash. Angazhimi i jashtëligjshëm bazohej kryesisht në njësinë orë vranisht dhe fshatrat përreth. Dyshohej se shtetasi Sihat Guraj, si një nga bashkëpunëtorët më të ngushtë të shtetasit Dionisios Alfred Beleri, pasi merr shuma të konsiderueshme parash në euro dhe lek nga ky i fundit, këto shuma parash kryesisht u jep personave të tretë që ka rekrutuar për këtë qëllim në zona të ndryshme në territorin që mbulon Bashkia Imar. E gjithë veprimtaria e jashtëligjshme u dokumentua përmes përgjimeve ambientale, fotografimeve dhe materialeve video të autorizuara nga gjykata. Historia nis me iniciativën e lirë të një qytetari me inicialet AR, i cili kishte vënë në dieni prokurorinë e Vlorës se kandidati Fredi Beleri me një grup njerëzish nga shtabi i tij elektoral ofronin para për blerje votash. Në datën 10 maj, 4 ditë para zgjedhjeve, bashkëpunëtori i prokurorisë AR është takuar në Imar në lagjen Potam me Fredi Belerin. Sipas bisedave ambientale të transkriptuara në dosje, ata kanë rënë dakord që ai të mblidhte emrat e personave, të cilët do të votonin për Belerin dhe do ja dorëzonte. Po atë ditë, shtetasi AR ka shkuar në zyrën elektorale të Belerit dhe ka komunikuar me sekretaren e tij. Ai ka bërë me dije se kishte folur me Belerin dhe që po i linte listën me emrat e personave. AR ka komunikuar në telefon me Belerin, i cili ka thënë se do ta verifikonte listën dhe do të vazhdonin komunikimin e tyre për të pasur më pas edhe një takim fizik me të. Në vijim të kësaj bisede, më vonë gjatë ditës, bashkëpunëtori i prokurorisë është takuar me njeriu e afërt të Belerit, Pandeli Kokaveshin, në lagjen Potam, jashtë ambienteve të lokalit Xhelateria. Sipas bisedave ambientale të përgjuara, kanë diskutuar në lidhje me listën prej 13 personash të dorëzuar nga AR dhe shumën monetare që duhet të përfitonte secili prej tyre në këmbim të votës pro Belerit. Në këtë bisedë, ky shtetasi ka premtuar shtetasit AR se do të paguante shumën prej 50 euro për person dhe 300 euro për shtetasin AR,
nëse shtetasi Dionisios Alfred Beleri bindej sipas verifikimeve që ai do të kryente se vota ishte hedhur pro ti. Në këtë bisedë, shtetasi Dionisios Alfred Beleri i premton shtetasit AR se shumën monetare do t'ja jepte po atë natë në darkë ose të nesërme në mëngjes. Tek po njëjti lokal, të nesërmen e 11 majit, AR takohet me Fredi Belerin. Sipas bisedave të përgjuara, ata kanë biseduar në lidhje me listën dhe me mënyrën se si do t'ja jepte shumën monetare. AR e ka pyetur Belerin nëse do t'i mblidhte njerëzit dhe do e jepte lekët vet, por ai ka thënë që nuk merrej ai me atë punë. Rreth orës 21:47 të posaj dite, AR ka komunikuar me Belerin. Kandidati kishte pohuar se do të telefonojë nga njeriu i tij, Pandeli Kokaveshi. Telefonat që mbërriti në orën 23:00. Pas një bisede, ata vendosën që takimi të bëhej po atë mbrëmje tek i njëjti lokal. Ky është pikërisht lokali ku bë marrëveshja për blerjen e votave në imar mes njeriu të afërt të Belerit dhe të riut me inicialet AR. Ata janë takuar brenda në këtë lokal dhe janë ulur në një tavolinë dhe ai ka marrë telefonin shtetasit AR për arsye sigurie dhe bashkë me telefonin e tij i ka lënë në banak. Ata kanë biseduar në lidhje me zgjedhjet dhe listën që AR i kishte dorëzuar më parë Belerit dhe shtetasi Pandeli Kokaveshi i ka thënë se 4 persona nga lista i kishte kapur ai më parë dhe se mbeteshin vetëm 8 vet nga lista. Kokaveshi ka kërkuar të shkonte me të drejt tualetit të lokalit dhe i ka dhënë shumën monetare në lek. Pasi i numëruan, ishin 8 kartë monedha, prerje 5.000 lekësh, në total 40.000 lekë. AR e ka pyetur nëse i ka dhënë ndonjë gjë për të Beleri dhe i ka thënë që do të flisnin prap. I gjithë ky komunikim është dokumentuar me audio dhe video. Është bërë sekuestrimi i listës së dorëzuar nga shtetasi AR me 13 emra dhe janë nxjerrë për të certifikatat personale dhe kanë rezultuar se janë banor të njësisë së qeverisjes vendore të Bashkisë Himar, kryesisht nga fshati Palas, Pilur dhe Himar. Gjatë hetimit, janë pyetur persona që kanë pasur dieni për skemën. 2 deklarime kanë pasur rëndësi për hetimin, pasi kanë rrëfyer se u ka shkuar në shtëpi shtetasi Niko Panajoti dhe ka thënë që votën duhet t'ia japin Alfred Belerit, pasi do i jepte 20.000 lekë të reja në këmbim. Beleri u arrestua në kushtet e flagrancës në 12 maj, 2 ditë para zgjedhjeve, rreth mesnatës. Kjo është kundërshtuar nga pala mbrojtëse, por gjykata ka argumentuar se plotësohen kushtet e flagrancës pasi arrestimi është realizuar fill pas kryerjes së veprës penale. Po në të njëjtën kohë, u prangos edhe Pandeli Kokaveshi. Në kuadër të operacionit policor të koduar Matrix, është bërë arrestimi flagrancë i shtetasve DB, alias AB 51 vjeç dhe PK 44 vjeç për veprën penale korrupsion aktiv në zgjedhje kryen bashkëpunim parashikuar nga neni 328 dhe 25 i kodit penal. Operacioni policor solli reagimin e ashpër të Athinës zyrtare. Reagimi nga Greqia pas arrestimit të Belerit ishte i ashpër, madje me tone kërcënuese për rrugën e integrimit të Shqipërisë. Informova presidenten e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen për arrestimin e kandidatit për kryetar të Bashkisë Himar dhe antarit të pakicës kombëtare greke Fredi Beleri, 2 ditë përpara zgjedhjeve. Shqipëria duhet kuptojë se Greqia dhe BE-ja nuk do të pranojnë shkelje të ligjit për mbrojtjen e të drejtave të pakicës kombëtare greke. Koalicioni opozitar Bashk Fitojmë e konsideroi arrestim politik prangosjen e njeriut që prej 3 dekadash ka qenë i njohur për retorikat e tij antishqiptare. Një profil që do ta zbuloj më poshtë. Një hakmarrje verbër politike e Edi Ramës ndaj një kandidati të opozicës. Këto janë të gjitha inskenime të policisë. Ata nuk u distancuan nga kandidati tyre Fredi Beleri, me gjithë akuzat për blerje të votave. Nuk e konsideruan as aktivitetin e tij kundër Shqipërisë ndër vite. Nuk u morën parasysh as informacionet që dikur qeveria Berisha merrte nga shish, ku informohej për angazhimin në zgjedhjet e vitit 2007 të 2 të dënuarve, Fredi Beleri dhe Angelo Kokaveshi.
Në një intervistë për gazetën greke Protothema para zgjedhjeve, Fredi Beleri do t'i mësonte tezës së helenizimit Neymar, një plan për të cilin ai luftonte prej shumë vitesh me të gjitha format. Ne kemi jetuar këtu si grek për mijëvjeçar dhe kjo nuk ndryshon, por është jetike për helenizimin e Neymarës të kapërcej të gjitha pengesat që e ndalojnë të ketë mundësi, të ketë punë të mira, të gëzoj pasurinë e tij, e cila na është mohuar prej 60 vjetësh për t'ju ofruar arsim në gjuhën amtare. Prandaj, zgjedhja ime do të lehtësoj rrjedhën e helenizimit dhe gjithashtu me mbështetjen e të gjitha forcave politike të Greqisë. Fredi Beleri është një figurë minore periferike, e cila vjen ama shumë në qendër, vjen për shkak nacionalizmit ekstrem të tij, se gjë nga minoritetin e shqiptar kanë ardhur nga Kaukazi, gjë nga Beleri. Ne duhet kemi nevojë për të mbrojtur helenizmin, se gjë nga minoriteti. Nuk gjë në fini do mbrojmë helenizmin, se çfarë do i mbrosh, aty është. E shpallë pa ja bërë syri tër objektivin e tij që do t'ja kaloj himadhën helenizmit. Më thonjë se helenizmi është një term shovinist që është përdorur që thash që në shekullin e 19 dhe që s'ka të bëj me statusin real, objektiv të popullsive të caktuara, por ka të bëj me pretendimin e stërvjetër, anakronik, krepuskolar, do të thosha, të shovinizmit grek, sipas cilit çdo njeri që aplikon fen ortodokse është grek. Kërkon që atë praktika, po atë tendencë mbi 100 vjeçare të shtetit grek ta çojë përpara, të agjendë. Pra, agjenda është që kjo zonë të greqizohet sa më shumë të jetë e mundur. Njësia orvranisht që përmendet për blerje votash në dosje, bën pjesë tek fshatrat e Labëris, ose siç e quajnë Neymar, fshatrat për Tejmalit. Me reformën territoriale, to fshatra u bën pjesë e bashkisë së re të Imarës. Beleri kishte menduar të siguronte vota edhe në këto anë, në mënyrë që të sigurojë përmbysja e madhe. Por deklaratat e tij për helenizim ishin parë me shqetësim në këto fshatra. Që të bëj helenizmin në Neymar na shqetëson, se ne kemi probleme ndërkombëtar, domethënë nuk është puna. Po këtu nuk ka bërë as lloj, nuk ka thënë as lloj fjalie të tilla, as ka bërë fjalë të tilla, as ka thënë, nuk na ka thënë. Domethënë të kësaj problemi. Ai ka ardhur një herë këtu vranisht në qendër, si gjithë të tjerët, ka ardhur me 10-12 veta mbrapa të tij, ka pirë kafe. Vranishti është një fshat që vetëm një rrugë e shtruar me asfalt i mungon, që të mund të krahasojë edhe me Zvicrën për bukurinë natyrore. Në atë zonë, socialistët siguruan plot 84% të votave, një tregues se banorët i kanë rezistuar në masë ofertave të kandidatit e hetuar për blerje votash. Të bëhet gjade të dalë këtu gjadeja. Ja ato të bëjnë këta. Ne kemi rrugën nga Haura këtu problem. Pse të mos bëhet, kur është një rrugë e shtruar me bazament, nuk me një shpenzim të madh, të bëhet qendra e Vranishtit, sepse është fshat turistik. Në fshatin Kuç, që po ashtu është pjesë e njësisë administrative të Orvranishtit, banorët tregojnë se Beleri kishte shkuar për të bërë fushat. Ajo që binte në sy në këto rrëfime, ishte fakti se këto takime zhvilloheshin kryesisht pas ditë vonë ose natën. Ka ardhur në Kuç, po ka bërë fushat pshevrazhe, jo faqe. Ka vatër tek persona që i di që nuk janë socialist, për shembull, u ka blerë votën e iku dhe aparate u fëte vate. Ka ardhur këtë herë, po vinë natën e vlla, e vinë duke u lidhur me ca persona, ta them negativ më shumë. Jemi jashtë mirë që na do greku. Jo se për të qeshur, për të qartë, që na do greku. Banorët e këtij fshati thonë se kanë dëgjuar edhe për episode që flasin për dhënie parash në këtë zonë nga ekipi i Belerit. Nuk dihet nëse janë marrë dëshmi, por këto denoncime publike mund të jenë indicje për prokurorin të zgjerojë më tej hartën e zonës së hetimit. Saktësisht nuk e dim, po 100 euro e lartë jo poshtë për një. Pa pargje nuk thuhet asnjë. Njësia e Lukovës i dha Fredi Belerit 1200 vota në zgjedhjet e 14 majit. Në këtë fillim sezoni turistik, Lukova duket një vend i braktisur dhe pa lëvizje. Banorët në këtë zonë e kanë më të vështirë për të folur për mënyrën se si është zhvilluar fushata. Jashtë kameras, ata tregojnë se kanë frikë të flasin, pasi u tremben pasojave në jetën e tyre të përditshme. Këtu kandidati socialist mori vetëm 70 vota më shumë.
Borshi është një nga fshatrat pjesë e njësisë Lukov të Bashkisë Imar. Fuat Mati, në zgjedhjet vendore të 14 majit, u zgjodh një nga këshilltarët bashkiak të Imarës si pjesë e listës së koalicionit opozitar Bashk Fitojmë. Ai është këshilltar i koalicionit që mbështeti Belerin, por thotë se deklaratat për helenizim nuk qëndrojnë shumë në këto anë. Unë jam komunitet musliman. I gjithë fshati bosh komunitet musliman. Nuk bën vaki që ne të njësohemi dhe të bëhemi tani komunitet grek, e të helenizohemi e të bëhemi. Dhe as është për fol për këtë. Dikush mund të thotë se ka një mbrapadi, ka një... Ne këtu jemi. Ne nuk ndryshua. Megjithëse Borshi është një zonë muslimane shqiptare, influenca e faktorit grek edhe aty është prezente. Ora gjithë tumë të fshati ke Spiro e Vasil. Çdo u ja Beleri, do u marr Beleri. Po na ka zërë rrota bishti ne që investuam tu se është për t'i kurnatën. Në Imar, brenda në qytet, gjej më shumë mbështetës të Fredi Belerit se sa në përfshatrat e bashkisë. Në zgjedhjet e 14 majit në Imar, Fredi Beleri mori rreth 2450 vota, duke lënë mbrapa kryebashkiakun aktual socialist Jorgo Goro. E njohim për njëri shumë të mirë, shumë të respektuar. Me sa kem pastu. Me sa gabimet vogla që janë atje nuk e din si që ka ndodhur e vërteta, por na duhet sigur kot fare. Beleri mbahet peng. Në zonë Beleri duket se ka reputacionin e një njeriu i cili bën për njerëzit, duke i ndihmuar ata për marrjen e shtetësisë greke apo pensioneve nga shteti grek. Premtimet për këto facilitete në Imar duket se kanë ndihmuar ata në këto zgjedhje. Në thelb, ky është plani që zbatohet prej vitesh, që Beleri e quan helenizimi i Imarës. Me pasaporta greke, po pajisen edhe banor të fshatrave që nuk flasin greqisht apo që nuk janë me kombësi greke. Të dhënat që policia e shtetit i dha Inside Story flasin për një numër të madh shtetasish grek që kanë hyrë në Shqipëri javën e zgjedhjeve. Nga pika kufitare 3 urave kanë hyrë në Shqipëri 241 persona me shtetësi greke. Në Kakavi kanë hyrë 5837 persona, ndërkohë që nga Qafbota kanë hyrë 4747 persona. Nëse shohim më me imësi të dhënat zyrtare, hyrjet kanë qenë disa qindra deri më datë 10 maj, ndërkohë që 4 ditët në vijim, në Shqipëri kanë hyrë mijëra shtetas grek, pra përtej normales ditore. Vetëm ditën e zgjedhjeve më 14 maj, kanë hyrë në Shqipëri 1450 shtetas grek nga 3 pikat kufitare të marra në vëzhgim. Në total gjatë javës së zgjedhjeve, nga data 8 maj deri në 14 maj, kanë hyrë gjithsej 10.825 shtetas me pasaport greke. Në vitin 2017, kryetarit aktual socialist të bashkisë Jorgo Goro do të hiqej nën shtetësia greke, me motivacionin se kishte punuar kundër interesave të Athinës zyrtare. Ajo që pam është që ty mundet të hiqet pasaporta greke, qoftë edhe në qofsh kryetari bashkisë së Imarës, që ishte Jorgo Goro, se nuk i shërben interesave të Greqisë. Po ty mundet të jepet pasaporta greke, qoftë edhe nëse si nga fshatrat të cilat janë greqish folëse, po janë nga fshatrat nga shumica dërmuese e zonës, që s'ka fluiditet. Banorët këtu nuk kanë frikë të tregojnë për të mirat që sipas tyre ju ka bërë Fredi Beleri, duke qenë për ta një zë në Greqi për pensionet, pasaportat dhe jo vetëm kaq. Pra jorshja që vjen nga Athina përmes Fredi Belerit nuk fshihet në Imar, por thuhet hapur. Beleri djali papar. Na ka tërë piluriotët edhe fshatarët atje në Athinë ka ndihmuar me dokumenta, me para e me të gjitha. Na ka premtuar që do na nxjerrë pension nga Greqia dhe më shumë nga që na takon. Mua ma ka nxjerrë një. Unë që kur vajta një 10 vjetë që marr pensionin. Jo, jam shqiptar në fakt. Se muaj këtë. Kam lere do të në Shqipëri. Po atë i kam pjesëtarët e familjes. Fredi Beleri deklaronte që kishte bursan menaxhim në shtetin grek. Deklaronte që ndihmonte njerëzit vazhdimisht në një spital shtetëror grek, siç është Spitali Janinës. Ndihmonte me dokumente greke shtetasit shqiptar dhe kanë ndihmuar edhe këtu në Tiranë, edhe kolektanët, jo vetëm në atë zonë. Pra, një pushtet të tillë tregon që ti nuk është çështje individi, janë disa struktura, qarqe. Në fakt, premtimet e Belerit për pajisjen me dokumenta greke të banorëve të zonës janë faktuar edhe nga dosja hetimore që vuri prapa hekurave për blerje votash.
Dyshohen se shpërndajnë për çdo votues një shumë të përafërt 5.000 deri në 20.000 lekë të reja, ose nga 50 deri në 200 euro. Si dhe një ndër favoret që këta shtetas ju kërkojnë në këmbim të votës pro subjektit të tyre, është premtimi për përfshirje në skema, për përfitimin e shtetësisë greke dhe përfitimin e pensionit në shtetin grek. Këto premtime janë bërë nga kandidati Dionisios Alfred Beleri. Faktori pro-grek është i rëndësishëm në qytet. Ata mbështetjen për Belerin e tregojnë hapur, duke e konsideruar arrestimin akt politik. Rama duhet të heqë dorë nga Imara. Do heqë dorë se Imara është e Imariote, nuk e ha me neve dot. Problemi i Belerit është një problem politik. I khtisur 100% populli Mariot si i bashkuar dhe në unitet, duke qenë patriot i flakt, e tregoi me votën e tij, duke votuar pavarësisht se kandidati Fred Beleri ishte në paraburgim, i dha votat dhe zgjodhi si krye bashkiak. Primar ka bërë të se gjithi Mariotëve u kanë nxjerrë pasaporta. Edhe shumë fshatarëve tjerë, u kanë nxjerrë dokumenta, u kanë nxjerrë pensione. Çfarë do bëndim? Unë jam Petro Beleri. Petro Neço Beleri, nga Imara. Ky që shihni është Petro Beleri, jati Fredi Belerit. Ata i gjejmë në Imar, teksa bën thirrje për drejtësi për djalin e tij. I moshuari shpreh se i biri është i pafajshëm dhe se nuk ka pasur as mundësi financiare për të blerë vota. Kam punuar 29 vjetë në kooperativë. Kam miq të dunjas, kam qenë çoban në Kurvelesh. Kur kam martuar djalin, kanë qenë mbi 15 veta nga Kurvelesh në dasmë të Fredit. Unë dua drejtësi. Djali im nuk ka bërë asnjë gjë. Djali im është me qira. Dhe shtëpinë kam me qira. Kam një shtëpi të kooperativës, që kam bërë me kooperativën, dhe atë shtëpi. As hotel kam, as fukaraj. Dyqan kam, as gjë kam. As para kemi që të blejmë vota. Unë dua drejtësi dhe të më vi djali në shtëpi. Megjithatë, sipas të dhënave zyrtare, Dionisios Alfred Beleri ka në pronësi që prej vitit 2018 një biznes hotelerie i quajtur Militiko. Ndërkohë, ai është pronar edhe një koktejl bari në shëtitoren e Imarës të quajtur Akta. Në vitin 2019, para prokurorëve, Beleri do të deklaronte se kishte në pronësi një restoran në Imar i quajtur Igunia, të cilin e menaxhonte vet. Pra Beleri ka investuar në hoteleri turizëm dhe nuk mund të themi se është një person pa të ardhura. Po ashtu, bizneset dhe pronat e Belerit tregojnë se teza e ngritur që pasuritë e minoritarëve mbahen peng nuk duket fort e mbështetur në prova. Dihet se procesi i regjistrimit të pronave ka ecur në të njëjtën mënyrë si për shqiptarët, ashtu për minoritarët, me të njëjtin standard. Pra nëse në zona të caktuara mund të ketë probleme me regjistrimet, ato nuk janë probleme që njojnë etni, pavarësisht tezës që shpesh përforcohet nga faktori minoritar. Problemi kryesor në Imar është problemi pronave, sepse në qoftë se Imara para disa vitesh prodhonte vaj, verë, portokalle dhe të mirat të tjera materiale, të cilat shteti monist i eksportonte dhe krijonte valutë, sot valët e detit dhe rrezet e diellit krijojnë valutë të re dhe këtë valutë nuk e shfrytëzojnë Imariotët. Në Imar tha Kaca Karafila që nuk e njohin Imarën, nga bie dhe kanë zaptuar tokat e Imarës. Unë kam dhënë hipotekë. Ku ka dhënë hipotekë ai? Kur qeveria shqiptare sjell zhvillimin, siç ka ndodhur në zonën e Imarës, e cila është lidhur tani jo vetëm me Vlorën e me Sarandën, me një rrugë shumë të mirë, po është lidhur me thellësinë e territorit, është lidhur dhe me Kuqin, është lidhur dhe me Kurveleshin, me Progonatin, me Gjirokastrën që i del shkurt, me Vlorën që i del nga krau tjetër, nga lumi i Vlorës. Pra, është kthyer në një zonë me potencial zhvillimi të jashtëzakonshëm. Kjo nuk ju pëlqen. Imara sot është një nga destinacionet më të rëndësishme të turizmit bregdetar në Shqipëri. Resurset në këtë zonë janë të mëdha, dhe ato nuk përfshin vetëm turizmin, por edhe peshkimin, blegtorin, ullishtet, duke krijuar një ofertë turistike shumë të larmishme nga mali në det. Infrastruktura e cila është zhvilluar vitet e fundit, ka shtuar turistët dhe për rrjedhim edhe strukturat akomoduese. Në Imar, kur ndërtua ajo rruga, e mbaj mend se kam qenë, si thuash, ministri të jashtme në atë kohë, rrugë Llogaras që i themi ne. Këto familjet, po themi, të paguara nga jashtë,
arritën të vënë dhe gur primitiv për të penguar qarkullimin, ardhjen e makinave, se duket udhëzimin e kishin ta mbanin i marrën si fshat, me ferra, siç ka qenë. Ajo që u vure në zgjedhjet lokale të 14 majit, ishte vëmendje e madhe e Greqisë në Imar, më shumë se sa në minoritetin etnik grek në zonën e Finiqi dhe Dropullit. Më herët, në 22 dhjetor të vitit 2022, kryeministri grek, Kyriako Mitsotakis, shkoi në Imar për të takuar faktorin grek. Krati ishte Fredi Beleri, ndërsa vure mungesa e kryetarit të Bashkisë Imar, Jorgo Goro, i cili para 6 vitesh ishte humbur në shtetësinë greke, për shkak se nuk ishte mbrojtur interesat e Greqisë. Dhe këtu sigurisht kemi një paradoks. Në njërën anë, shqiptarët qamërisë janë dëbuar nga vatat e tyre, nga shtëpitë e tyre, nuk lejohen as shkojnë t'i shohin dhe jo më t'i marrin ato. Në anën tjetër kemi një presion nacionalist që popullsi shqiptare që kanë ndikim grek të trajtohen si minoritet kombëtar dhe që agendat e realizimit tyre të shkojnë gjithnjë më përpara. Shumë mendojnë se Beleri përfaqëson një projekt që është më i madh edhe sa i vet. Dhe pikërisht, ky projekt ka të bëjë me helenizimin e një zone si Imara, që përveç se 3 fshatrave greqisht folës, nuk ka një shumicë helene në tërësi siç pretendohet. Nuk besoj se këto zgjedhje janë tipike. Këto zgjedhje dallohet që ka të bëjë me një projekt pak më të gjerë se një individ. Fredi Beleri ka marrë vota në këto 3 fshatra, po ka marrë shumicën edhe një vit në Shën Vasil dhe në Lukov, duke që s'është votë etnike një, s'është votë e karakterit nacionalist. Është një votë e cila lidhet dhe me realitetet lokale, por lidhet dhe me një projekt. Lidhet me një projekt që për mua është i dukshëm nga vetë fjalët e kandidatëve. Mua më vjen keq sepse i vë një damk popullit të Himarës, posaçërisht të qytetit të Himarës, i cili është quar dhe ka qenë në pararoja në momente të veçanta, ka qenë në pararojë të lëvizjes kombëtare shqiptare dhe të luftave për liri. Ka pas një disbalans të forcave dhe kjo disbalans është përkthyer në një presion të jashtëzakonshëm grek dhe në një kontroll dhe të saj të Greqisë mbi qeveritë shqiptare lidhur me këtë çështje. Ka arritur të imponohet si një faktor i jashtëm, e kupton? Ndonse në të bazë drejtësisë kombëtare nuk ka asnjë lloj të drejtë që të ndikojë dhe ndërhyjë. Nëse analizojmë rrugtimin politik, angazhimin pro-grek deri në ngjarje terroriste anti-shqiptare, teza një projekti për te kryebashkiaku të zgjedhur gjen bazat forta. Plani duket se po shtyhet edhe më shumë me afrimin e censusit të popullsisë, i cili do të mbahet në fund të vitit 2023 në të gjithë Shqipërinë. Censuset janë gjithmonë në vëmendje të minoriteteve në Shqipëri, e sidomos atij grek, duke qenë se ka një lloj mobilizimi për të treguar se sa të rëndësishëm janë realisht në numra. Luan pikërisht me këto gjëra, luan me ca bursa, luan me ca spitale, luan me dhënje dokumentesh apo heqje dokumentesh. Po për një ditë mundet të kërkohet që të bëhet ai deklarimi rem, se përndryshe mund të ketë pasoja në bursa, në spitale, në dokumente. Dhe ajo një ditë deklarimi rem do të mbajë 10 vite deri në censusin e radhës, në një presion artificial, në provokimet kota, në kërkesa megalomane. Neve kemi patur autonomi, edhe duam autonomi. Nuk duam të varemi as nga kush. Ne kemi bërë një diskriminim pozitiv të pashëmbullt me minoritetet. Nuk ka kush të thotë gjë. Aq më shumë fqenjëtan të jugut, të cilët sot e kësaj dite ja kanë probleme të rënda me komunitetin ndërkombëtar, me Këshillin e Europës, i cili pothuaj çdo vit e kritikon Greqinë për mosnjohjen e minoriteteve. Censusi i vitit 2011, i mbajtur për të regjistruar popullsinë dhe banesat, nxori se në Bashkinë e Vjetër të Imarës, 60% e popullsisë ishin regjistruar si shqiptar dhe afro 25% me kombësi greke. Megjithatë, ky census u bojkotua nga një pjesë e faktorit grek në zonë. Faktori grek në Imar gjithmonë ka pretenduar për një qasje nga qeveritë shqiptare, sikurse të ishin një zonë minoritare. Kujtojmë se kur kryetari i bashkisë ishte Vasil Bollano,
ai shkuli tabelat në gjuhën shqipe, duke dashur të vendos tabela në gjuhën greke me pretendimin se Imara ishte një zonë minoritare. Megjithatë, historia tregon se kjo zonë ka banor me identitet fluid, pra të lëvizshëm apo të ndryshueshëm, dhe kjo për arsye nga më të ndryshmet. Aty kemi zonë shqiptare, në shumicë dërmuese shqipfolse, pa minoritet grek, por me njerëz të cilët kanë identitet fluid dhe disa prej tyre vetë përcaktojnë grek, por që është identitet fluid që ndryshon jo nga brez në brez, po të njëjtat individ. Ata kanë atë prirje, janë grekofil, se është tjetër se ti je grek dhe është tjetër gjë ti je grekofil. Greku ka origjinën greke, ka komësile tjera. Grekofili është një popullsi tjetër e cila ka admirim për Greqinë, për kulturën greke, për gjuhën greke, për shtetësinë greke, kështu me radhë. Me këtë presion të palës greke, si thua, është krijuar edhe një grup familje shumë i vogël. Disa nga këto familje thjesht figurojnë në listat e qeverisë greke që paguheshin, po them që me krijimin e shtetit grek. Ndër fiset të cilat kanë formuar Himarën, Fshat, Dërmiun dhe Palasën, ne gjejmë fiset të cilat vijnë nga labëria e maleve, nga Progonati apo nga Bolena apo nga fshatrat të tjera të labërisë. Gjejmë fiset të cilat ja evidentojmë dot origjinën nga veriu i Shqipërisë. Gjithë faqin e kam gosht. Një qasje të pazakont dhe shumë kurioze për identitetin në këto anë ka dhënë historiani Foto Bigjili nga Dërmiu. Në vitin 2011, ai do të deklaronte për Top Channel se kjo zonë është pothuajse tërësisht shqiptare, por se rrethanat ekonomike kanë detyruar këta banor të helenizohen ngadalë. Është ndaj që ku neve na ka lidhur tani nevoja materiale. Neve na imponua helenizimi ynë në këtë mënyrë. Unë doqëm si grekofon, po aktualisht ne kemi gjuhamtare, greqishte. Kështu krijua, nga gjuha e ardhur, na bë gjuhamtare. Ky rrëfim i sinqert dhe i fuqishëm tregon shumë se si indiferentizmi i shtetit shqiptar ndër vite për këto zona po na kushton shumë shtrenjtë. Në këtë zonë ka pasur ndër vite ndryshime të identiteteve, por rrjedhoi mbiemrat shqiptar janë helenizuar. Këta e tregojnë edhe vetë banorët të fshatrave të labërisë me histori të tyre personale. Unë, që jam nga Kusmari, e kam mbiemrin Ndreu. Dhe ç'do thani, çfarë ka bërë periudat e historisë kohës turkut ande e këtej, u shkëputën Vani i Marë, për shembull Vani i Marë dhe ai e ka kthyer Andrehilin, Andreu Andrehili. Kam 2 shtëpi atje që bëhem me ta dhe jam një fis, realiteti është ky, që ata janë lebër, janë shumë sakt, janë lebër. Realiteti. Dhe i kam dhe fis dhe gjakolla, bëhem me ta. Ai tregon ndër të tjera se fisi i tyre me mbiemrin Ndreu është i ardhur para shumë vitesh nga një fshat i Dibrës. Vet Fredi Beleri aludohet se origjinën e tij e ka nga Progonati te Pelenës. Thuhet që Beleri është me origjinë nga Progonati, por me sa di unë në fshatin ton Beler nuk ka pasur. Nisur edhe nga intervista e Belerit për mediat helene që fliste për një lloj diskriminimi të qytetarëve me kombësi greke në Shqipëri. Historian dhe studiues janë të mendimit se kjo nuk ka ndodhur as në kohët më të vështira të Shqipërisë. Kjo është propagandë e përdorur si mjet presioni për të shkuar sa më larg me projektin helenizues që tashmë thuhet hapur nga faktorët e minoritetit. Patjetër që ka pasur probleme të cilat vinin prej faktit se të fazave të zhvillimit të shoqërisë shqiptare. Pra, gjatë komunizmit është cënuar e drejtë e fesë për gjithë shqiptarët, është cënuar e drejtë e pronës për gjithë shqiptarët. Po nuk mund të them që kjo është bërë veçmas ndaj popullsisë greke. Qytetarët shqiptarë me origjinë greke kanë pasur të shkruar në pasaporta, karta identiteti, kombësinë e tyre, janë respektuar, ne kemi jetuar me ta. Fredi Beleri nuk është një njeri që erdhi nga hiçi. Angazhimi i tij pro-grek ka qenë i paepur jo vetëm në organizatën e minoritetit grek Omonia, por edhe në angazhime të tjera, me tone deri në akte anti-shqiptare. E shkuar e tij vjen me dritije, sa i takon aktivitetit të tij ndër vite.
Në vitin 2006, Fredi Beleri së bashku me 4 persona të tjerë nga Imara do të dënoheshin nga gjykata e Vlorës me akuzat e thirrjes për urrëtie nacionale dhe poshtërimi i Republikës dhe simboleve të saj. Ai u dënua së kohë në mungesë me 3 vjet heqje lirie. Megjithatë, nuk bëri asnjë ditë burg për shkak të tejkalimit të afateve, duke qenë se ishte në Greqi në atë kohë. Imara ka qenë përcaktuar si një pikë nevralgjike e nacionalizmit grek për shtrirë helenizmin në Shqipërinë e Jugut. Pra është se tush një kufi strategjik për të arritë këtë ndikim, i cili sigurisht përfshin pasaj synimi për dalë deri në qafë në llogaras, pra helenizmi, dhe synimi ka qenë për të kapur të territore tjera shqiptare. Në 12 tetor të vitit 2003 në Imar, ashtu si edhe në të gjithë Shqipërinë, u mbajtën zgjedhjet për pushtetin vendor. Në qendrën e votimit në Imar fshat, Alfred Beleri, së bashku me Evangel Kolilën, Koço Lazarin, Sofi Karapon dhe Angelo Kokaveshin, të përkrahur dhe nga mbështetës të tjerë, kanë organizuar një manifestim në sheshin përballë godinës së Bashkisë Imar. Angelo Kokaveshi ishte njëri i vjetër e Belerit, të dytë hetuar për ngjarje terroriste antishqiptare. Por le t'i marrim gjërat me radhë. Ditën e zgjedhjeve të vitit 2003, ata kanë hedhur parolla antishqiptare. Në kore ata lëshonin thirrje pro-greke dhe vorjo epiriote, duke krijuar incidente të shumta dhe nxitur urrëtitjen kombëtare. Ata kanë injoruar flamurin kombëtar shqiptar, duke konsideruar Imarën si tokë greke dhe duke mos e njohur qeverinë shqiptare, por vetëm atë greke. Afro 120 persona morën pjesë në këtë manifestim, duke ngritur kështu flamuj të Greqisë. I gjithë ky manifestim anti-shqiptar u faktua 20 vite më parë nga Top Channel përmes filmimeve të plota. Një mision që i kaloi caqet mediatike dhe u shndrua në provën thelbësore të drejtësisë në hetimin e manifestimit anti-shqiptar. Në dosjen hetimore që Inside Story disponon, theksohet analizimi i pamjeve të Top Channel. Në këto pamje, fiksohet imazhi i Alfred Belerit me flokë të zinj, i cili ishte veshur me një kostum të zi. Sipas rrëfimit të VI Plalës, dëshmitari i cili ka qenë me shërbim në qendrën e votimit në Imar fshat, gjatë orës 10:11 të mëngjesit, në qendrën e votimit kishte shkuar Evangel Kolila, bashkëpunëtori i Belerit, duke bërë thirrje, larg turqit nga Imara. Imara është e Greqisë. Në darkë, në një largësi prej 18 metrash nga kjo qendër votimi, ka pasur një shpërthim eksplozivi. Shpërtheu më këtu, që është bërë gropa, në plagosën të veta. Nga shpërthimi është plagosur polici me leq pekulej dhe 2 qytetarë të tjerë. Po ashtu në filmime, dallohet edhe Vasil Gjika, i cili është plagosur nga shpërthimi me dinamit në Imar. Isha duke llafosur me një policë atje në rrugë. Edhe pa pritur që thua ti plasi një si bomb që ajo dhe u plagosa këtu në bark në vesh. Edhe këtu ka gjaka këtu, shiko. Edhe ja gjaka këtu. Sepse gjujti për votimin apo ndërja nuk e di. Kush e hodhi? Nuk e pash. Në pamjet filmike, ashtu duket një automjet tip Benz i zi dhe pranë tij dallohet Koço Lazari, një nga të pandehurit e çështjes, i veshur me një xhaket me ngjyrë gri dhe me një këmishë të bardhë, me mustaqe dhe flokë të thinjura. Lazari fiksohet bashkë me një person tjetër, duke thirrur dhe bërtitur. Fatosinello, të vi këtu! I ka në votën! I ka në Padajqo Fatosinellos! Këto pamje kanë kapur dhe Evangel Kolilën, i veshur me një bluzë të errët dhe një kapuç të zi në kokë, i cili shtyn policët e shërbimit tek dera e KQZV-s si Imar. Në krah të tij duket prap Koço Lazari dhe të dy pikasen duke bërtitur me zë të lartë. Kjo është Shqipëria! Kjo është Shqipëria! Al-Qaida! Shkruaje! Maskarej! Të rik! Kjo është Imara! Të rik! Al-Qaida! Ky është shteti fashist! Pamjet filmike të kapura sokohen nga Top Channel.
tregojnë Klerko Kokaveshin, i gjakosur, i shtruar në spitalin e Imarës, dhe pranë tij ndodhej Angelo Kokaveshi. Në sheshin para godinës së Bashkisë së Imarës, në pamjet filmike, duket Vangel Kolila me flamur grek në qafë dhe pa kapuçin që kishte më parë në kokë. Ai dallohet i hipur në një podium para të cilit ka shumë njerëz. Ai heq nga trupi rrobat dhe tregon para kamerës kryqin që mbante në qafë, duke folur në greqisht. Incidentet e krijuara ishin pjesë e një strategjie dhe më të gjëra së kohe. Një nga provat e tjera të zbuluara në atë proces janë edhe shkrimet e këtyre personave, përfshirë edhe Belerit në gazetat greke. Ata bënin propagandë pro-greke në gazetën Imara. Ndër titujt e publikuar ishte edhe thirrja për imariotët për të votuar në zgjedhjet e 2003-shit. Fuqishëm dhe një zëri përgjigja e Imarës për të drejtat e vendit tonë. Votojmë me dinjitet dhe jo me servilizëm. Atë që se keni bërë kurrë himariot, përfundojeni tani. Ky artikull ishte shkruar nga Angelo Kokaveshi dhe Alfred Beleri. Në faqen 5 të kësaj gazete ishte shkruar një artikull nga Aralambos Karathanos me titullin "Në Imar jepet betejë e helenizmit grek". Helenizimi për të cilin fliste në fushat elektorale Fredi Beleri duket mos jetë një projekt i dal nga hiçi. Η πιθανή μου εκλογή θα σημάνει... Karathanos ishte drejtuesi i rinisë së minoritetit në Greqi, antar i lobit më ekstremist grek. Ai ishte pjesëmarrës në situatat e krijuara gjatë zgjedhjeve në Imar. Në Imar nuk po matet Bollano dhe Goro, por elinizmi me albanizmi, cili do himariot grek që do të mungojë në këtë luftim nuk ka asnjë të drejtë dhe është pak për grek. Në këto zgjedhje nuk votojnë Bollanon, por elinizmin. Vota është rruga e vetme për ata që deklarohen grek dhe japin betejën e tyre kundrejt atyre që deklarohen socialist apo më e keqja himariot. Imara është greke dhe duhet ta demonstrojmë. Imara do të fitojë, Vorjo e Piri do të fitojë. Zgjedhjet në Imar i fitoi Vasil Bollano nga PBD1 me 56% të votave kundrejt Jorgo Goros të Partisë Socialiste. Lidhur me incidentet e krijuara së kohe, hetimet zbuluan fajtorët. Gjykata pranoi konkluzionet e prokurorisë, duke dalë në përfundimin se Alfred Beleri dhe Angelo Kokaveshi ishin organizatorët kryesor të veprimeve kriminale të ndodhura në qytetin e Imarës gjatë procesit votimit të datës 12 tetor 2003. Ata kishin bërë lajmërimin dhe organizimin e imariotëve emigrant për t'i sjellë për të votuar në zgjedhje. Madje kishin nxitur emigrantët dhe popullsinë vendase me thirrje për shkëputjen e Imarës nga Shqipëria. Ky është aspekti primitiv i këtyre pretendimeve që qarqet saktuara greke. Primitiv sepse është vërtet njëri i nivelit të ullët dhe këtë e ka treguar, është njëri me një CV të dyshimt, sepse është akuzuar jo vetëm Shqipëri, po dhe në Greqi për aktivitet terrorist, anti-shqiptar. Është një personazh i cili është akuzuar nga shteti grek për masakrën e Peshkëpisë. Nga shteti shqiptar. Është një personazh i cili ka valvitur flamujt greke, ka djegata shqiptar në Himar. Është dënuar për këtë gjë. Kam dëgjuar deklaratat e tij që Himarën do ta bëjmë greke etj. Pra, është pararoja e nacionalizmit ekstrem grek. Sot Fredi Beleri është 51 vjeç. Në vitin 94, kur ai ishte 22 vjeç, dyshohet se ka qenë pjesë e një grupi që inicioi dhe kreu atë që njihet si masakra e Peshkëpisë. Në investigimin e realizuar më herët nga Inside Story në dosjen e timore të zbardhur totalisht, renditeshin prova që implikonin Belerin. Në fund, ato u konsideruan të pamjaftueshme për ta shpallur fajtor për vrasjen e 2 ushtarëve shqiptar. Në 10 prill të vitit 94, 7 persona të veshur me uniformë ushtarake greke janë futur në postën kufitare të Peshkëpisë në Gjirokastër. Ata kanë vrarë rojen Arsen Gjini dhe komandantin Fatmir Shehu. 3 ushtar mbetën të plagosur. Të nesërmen e sulmit, ngjarja u mor përsipër nga organizata terroriste greke Mavi, ose quajtur ndryshe Fronti për Shlirimin e Vorjo e Pirit. Rreth një vit më pas, në 19 mars të vitit 95,
Beleri u ndalua në Greqi së bashku me 6 persona të tjerë. Këtë episod ai ka deklaruar edhe në formularin e dekriminalizimit. Sipas informacioneve, ata ishin nisur për të kryer një sulm të ngjashëm me peshkëpinë, kësaj radhe në postën kufitare pranë fshatit Longo në Shqipëri. Megjithatë, ata ishin ndeshur rrugës me të shtëna nga disa gjuetar dhe më pas ishin larguar përsëri drejt Greqisë. Ajo që të bën përshtypje është se në dokumentat e asaj kohe, atësia e Fredi Belerit shkruaj foto Beleri dhe jo Petro Beleri. Pra këtu lindin dyshime për falsifikim. Megjithëse armët e gjetura nga policia greke ishin ato të vjedhura në peshkëpi të Gjirokastrës, gjykata në Athinë u shpreh se këto nuk ishin prova të mjaftueshme dhe të 7 personat e dyshuar u liruan. I pyetur në vitin 2022 nga Inside Story, në lidhje me masakrën e peshkëpisë, Beleri e mohoi për fshirjen e tij, por ai nuk mohoi që në aktivitetet e tij ndër vite të ketë bërë thirrje kundër shtetit shqiptar. Unë kam bërë deklarata kundër shtetit shqiptar, kam bërë edhe veprime janë afër ekstremit ideologjikës së dia, po kur e di gjithë opinion publik që nuk kam lidhje me këtë çështje. Pra Beleri nuk mohoi për fshirjen e tij në ngjarjet e vitit 2003, për të cilat folëm më lart. Por për masakrën e peshkëpisë, ai thotë që nuk ka qenë i përfshirë. Në një dokument sekret antiterrorit që Inside Story e zotron, pjesë e rjetimit thuhet shprehimisht se vetë Beleri është shprehur krenar për atë episod. Në datë 8/5/2007, evidentohet se Fredi Beleri është shprehur se ka qenë një ndër autorët e incidentit të ndodhur në postën kufitare të peshkëpisë në Gjirokastër në vitin 1994. Ai është shprehur krenar për atë që ka bërë dhe nëse i kërkohet do ta bëj përsëri. Në shtetin shqiptar nuk janë bërë hetime të mirëfillta dhe kjo ngjarje ka mbetur pa autor. Prandaj, hijet e dyshimin bien mbi ata cilët kishte hijet dyshim. Kjo teoria që s'janë këta është e pamundur të thuhet. Teoria që janë të tjerë nuk e dim, se nuk janë të tjerë të përmendur. Në fakt, masakra e peshkëpisë kishte të bënte me cënimin e territorit të Shqipërisë nga një organizatë terroriste që kishte synime për të krijuar një ndërhyrje ushtarake dhe për të çliruar Vori Epirin, një fantazëm të 100 viteve më parë. Në vitin 2019, u riap nga Prokuroria e Krimeve të Rënda një hetim për masakrën e peshkëpisë dhe rolin e Fredi Belerit dhe personave të tjerë. Erdha në prokurori që të mbaroj balltosja dhe poshtërsim. Ai u mor 2 herë në pyetje dhe u vu përballë dëshmive që e implikonin, por i qëndroi fort alibisë së tij se në atë kohë ndodhej në Kipro. Në lidhje me këtë gjë, unë kam për të thënë se nuk kam asnjë lloj lidhje me këtë ngjarje. Në kohën që ka ndodhur ngjarja, unë kam qenë në Kipro dhe nuk njoh asnjë rrethan dhe asnjë detaj të kësaj ngjarjeje. Edhe pse ai u kap së bashku me personat e tjerë në makinë ku ishin fshehur armët e vjedhura në postën e peshkëpisë, çështja u mbyll. Unë në lidhje me ato armë nuk kam pasur dieni që kanë qenë në bagazhin e makinës dhe për to mësova kur na ndaloi policia. Sipas të dhënave, prokuroria ka dërguar letër porosi për të marrë informacione në shtetin grek, por kjo ka rezultuar pa sukses, duke mos marrë kështu një përgjigje. Kjo është letër porosia, përgjigje për të cilën nuk erdhi kurrë nga shteti grek. Pra Greqia nuk ju përgjigj një interesi të prokurorisë shqiptare për të hetuar Fredi Belerin. Megjithatë, duket se sabotim për çështjen ka pasur edhe nga brenda në Shqipëri. Ku në vitin 2019 u riap hetimi për masakrën e peshkëpisë, Prokuroria për Krime të Rënda i ka kërkuar gjykatës së rrethit gjyqësor Tiranë përcjelljen e akteve të çështjes. Nga dokumentet që Inside Story disponon, dosja e ngjarjes së vitit 94 është dukur. Në atë fashikull ndodheshin aktet e papërsëritshme të hetimit. Kjo është kërkesa drejtuar gjykatës për të marrë të dhënat e çështjes. Përgjigjja që i shkoi prokurorisë ishte shumë e çuditshme. Në vend të dosjes shkuan vetëm 2 faqe të bardha, bosh. Nga ana e saj, gjykata e rrethit gjyqësor Tiranë, përmes shkresës 1169 fraksion 1, datë 16/5/2019, ka kthyer përgjigje sipas së cilës ka rezultuar se nga verifikimet e kryera, rezulton se në vend të dosjes gjyqësore është vetëm një fashikull bosh dhe në vend të vendimit është gjithashtu një flet formati bosh.
po kështu duke marrë shkas nga shënimi i shkresës brenda fashikullit, u bën kërkime të mëtejshme, si në indekset e çështjeve penale, ashtu dhe në indekset e çështjeve penale ushtarake, por deri në vitin 1998 nuk rezultoi asnjë e dhënë. Duket se dikush u kujdes që materialet që kompromentonin Belerin dhe grupin e tij të mos shkonin si prova për hetimin. Zhdukja misterioze e të dhënave, bashkë me mosardhjen e të dhënave nga Greqia, e bën të pamundur këtë hetim kaq të rëndësishëm. Hetimet e hapura në vitin 2019 u mbyllën në vitin 2021 për mungesë të provave. Të më poshtrojnë figurën dhe të edhik balbi figurën time Për mediat në Shqipëri, Beleri ka thënë se në vitin 94 ai ka qenë në Qipro, ndërsa ka deklaruar po ashtu se është larguar drejt Greqisë më herët në vitin 1990 në ishullin e Zakinthosit, ku ka punuar si hidraulik dhe kamarier. Në një proces verbal të mbajtur kur u rijap hetimi për të nga Prokuroria e Krimeve të Rënda, Beleri deklaron se nga janari deri në qershor të vitit 94 ka qenë në kryeqytetin e Qipros, Nikosia. Ai thotë se ka kryer një kurs profesional për kondicioner dhe hidraulik, ku ishin plot 100 veta, ndërta minoritar dhe shtetas shqiptar me komsi greke. Kam dijeni që Athina është... Megjithatë, aktiviteti i Belerit në Greqi dhe veçanërisht në Qipro mbetet enigmatik dhe i dyshimt. Një person nga Imara me kaq pushtet në Greqi, ai sa të mund të pajisë me pasaporta, pensione, por dhe të mira të tjera materiale bashkëqytetarët e tij, por edhe të zonave përreth Imarës. Pas kthimit në Shqipëri, ai u mor me aktivitet politik. Në vitin 2014 u zgjodh kryetari i degës së Imarës për organizatën Omonia. Edhe pse i dyshuar për masakrën e Peshkëpis, Fredi Beleri u rishfaq në skenë në vitin 2015, kur kandidoi me PBD-n kundër Jorgo Goros në garën për kryebashkiak të Imarës, nga ku mori vetëm 27% të votave. Ai do të rikandidonte edhe në zgjedhjet lokale të 30 qershorit 2019 si kandidat i pavarur, por KQZ e refuzoi me motivacionin se kishte konstatuar shkelje në formularin e dekriminalizimit. Kjo lidhej me dënimin në vitin 2006 për nxitje të urrëties kombëtare. Në këtë dokumentar, ne sollëm dëshmi të reja dhe të vjetra, që implikojnë Fredi Belerin për blerje votash, por jo vetëm. Dosja e vitit 2003 dhe një hetim që u mbyll pas sukses për masakrën e Peshkëpis për shkak të pengesës nga Athina zyrtare. Duket se flasin shumë për një person, i cili deri përpara pak kohësh ishte i paprekshëm. Prova ndaj tij nuk mungojnë. Ato thjesht nuk janë bërë bashkë për Fredi Belerin. Ndoshta, mbrojtja dhe promovimi i fortë që ati vjen nga Athina është pjesë e një plani që Beleri e shpreu hapur në fushat. Plani për helenizimin e tokës shqiptare në Imar.